Në fakt, Agron Kola ishte deri në qastet e fundit, po shkaku i lëndimit u desh të tërhiqej në qastet e fundit. Formacioni i skuadrës së Arbërisë është ky Sivion. Në port do të jetë Donat Kaçiu. Te Besa do të kemi një formacion pak më interesant me dy sulmues. Atëherë në port do të jetë Visar Haxhiaj, siç e përmendëm, në krahun e majt Agon Gjoka dhe në qendër Ardi Ajdini dhe Diar Halili të pazëvendësueshëm deri më tani. Halili në tërsi, tani këtu kemi një gabim të shojë Marsley. Pret portieri Haxhiaj në rastin më të rrezikshëm të Arbërisë. Do ta shohim edhe një herë këtë Tahiri. Prapa ka Brutin, pikrisht me thambër e dërgon topin te ai. Goditje drejt portës e Gentrit Saliut, ishte qendrore. Mirë vesh dy futbollistë të skuadrës së Besës. Sulmi i Arbërisë, të shohim. Kryeziu mundua të godas, ishte e papërshtatshme kjo. Si tjetër topi në zonë, para Marsley intervenon mbrojtja e Besës, mundësia, shtylla shpëton tani skuadrën e Besës. Vetëm të shohim se kush ishte ai që goditi. Goditja ishte fantastike. Ka lëvizje mjaft e mirë e tij, ka hapësirën përpara. Vendos për Marsley. Dhe gjithçka thot se është. Ja, një herë moment i mëhershëm. Tin duke avancuar përpara. Sheqerolli. Sheqerolli, pozita është e tij. Intervenim tani fantastik i Kaçiut. Sidoqoftë Salihu edhe një herë pranë portës dhe vjen goli i parë. Etnik Bruti e befason skuadrën e Arbërit. Salihut ja shohim edhe një herë nga një pozitë mjaft e vështirë. I vetmuar Bruti përballë portierit Kaçiut dhe arrin ta mposhtë. Edhe një herë i harruar nga mbrojtja e skuadrës së Arbërisë. Mundjet e rrezikshme. Nuk arriti që ta shfrytëzoi këtë mundësi skuadra e Arbërisë. Marsley, top në zonë. Çfarë mundësi është kjo tani? Bruçi largoi topi nga Salihu. Verifikon duelin Bruçi edhe njëherë, tani Marsley, lëvizje mjaft e mirë e tij, Marsley dhe barazohet rezultati në stadiumin Zahir Bajaziti. Krasniqi. Pretendoj se patë ndëryrje të palejuar nga Saliut. Dhe më pas lëvizja mashtruese e Marslejt në këtë moment, ja, Halili mbetet në njërën anë. Marsley në tjetër dhe më pas goditja. Nuk e pati të vështirë, ta dërgoj topin në rjetë, duke e mposhtur Haxhiajn në tentimin e dytë serioz. Bruti avancon për para, Bruti vjen intervenimi, nuk dëmtohet, ai tani të shohim kjo mundësi e ardhë. Përfundon topi. Gatërohet tani me Sheqerullin, vjen goditja nga Marsley. Intervenimi i portierit Haxhiaj. Marsley nuk arrin shta goda si duhet, goditja e Bruçit e plogsht. Mir Lekaj, top në zonë, dhe futet topi në rjetë, shpëtimtari. Pa përfunduar koha e regullt e sfidës, Arbëria kalon e përsi. Dy zëvendësuesit, Lekaj për Bytyqin. Që të dy, fantastik është e tëra mbrojtjes Besës aty, me gjitha të e gjeti Lekaj Bytyqin në një asistim perfekt. Marsley, çfarë topi tani për Zabërgjën. Nuk arrin të amposht portierin Haxhiaj, për balë ti.